përsa i përket diskursi politik ishte mjaft interesant, dhe besoj se secili nga ne është vendosur në njërën nga këto xhepat që përfaqëson dhe përdoren si instrument të diskursit politik për formësimin e identitetit. Më lejoni t'ia jap fjalën profesor Mark Markut. Besoj se tema është mjaft interesante, sepse është pikërisht e lidhur me një nga instrumentat kryesor të formësimit të identitetit, me pushtetin mjaft të rëndësishëm që ka luajtur media gjatë periudhave të caktuara historike dhe që po luan aktualisht. Faleminderit zoti Marku. Faleminderit Briseda. Përshëndetje. Edhe unë për shkak për arsye kohore, praktikisht kam një material për editur, por besoj që nuk mjafton kohë për ta lexuar, por edhe për arsye për të një farë komunikimi me ju, për shkak pjesëmarrjes, do t'i them shkurtimisht ato teza që unë parashtroj në referatin tim. E para, unë personalisht prej kohësh i mbështes tezën se krijimi i shtypit shqiptar është një nga, jo vetëm i lidhur shumë me procesin e formimit të kombit shqiptar, ose procesin, fillimin e procesit të konformimit, por është në një farë mënyre, është, si më thënë, është akti i parë konformues. Dhe, ku më shtesë të? Më shtesë parë në disa data historike. Gazeta parë shqiptare, L'Albanese d'Italia krijohet 1828-ën, pra jemi paka shumë në periudhën nga vitin 1820 deri në vitin 1870, kur zhvillohet ai procesi, po themi procesi kulturor, lëvizja kulturore për krijimin e kombit shqiptar, dhe në këtë kuptim shtypi i brenda shkruhet kësaj lëvizje, për të mos thënë që shtypi është në fakt institucioni kryesor i kësaj lëvizje. Dhe kjo është arsye pse, dhe po pastaj duke vazhduar më vonë, L'Albanese d'Italia është vetëm datë fillestare, por momentet më të rëndësishme të procesit të konformimit praktikisht zhvillohen, lidhen me një datë të shtypit shqiptar. Unë mbështes tezën time në katër argumente bazë. E para, sepse procesi konformimit është para së gjithash është proces komunikimi, dhe të komunikosh do thot të identifikosh, është në teoritë moderne, normalisht në të periudhë nuk kanë ekzistuar, po themi teoritë e Goffmanit ose, po në teoritë moderne procesi komunikimit konsiderohet edhe si një proces identifikimi në raport, identifikimi vetës dhe identifikim në raport me tjetërin. Në këtë periudhë problemi kryesor është ai që quhet problemi i identifikimit shqiptarëve, dhe ky identitet, në qose ky identitet zhvillohet, si ideja e zhvillimit të identitetit kolektiv, dhe identiteti kolektiv ka si instrument kryesor identifikimi, identiteti kolektiv shqiptar, në fazën e parë, dhe flasë për fazën nga 1828-a deri në 1880-ën, ka si instrument kryesor shtypin për disa arsye. Para, sepse sistemi kulturor shqiptar është një sistem në fazën e parë, do më thënë, nuk e ka disa instrumente që kulturat e tjera i kanë, për shumë libërën, e kanë shumë zhvilluar sistemi kulturor shqiptar, nuk e ka, dhe është shtypi aj që zënëson në i farë mënyre edhe rolin e libërit. Normalisht, ne i kemi disa produkte kulturore të medjas së shkruar që përkasin libërin, por që praktikisht kjo, po themi, këto produkte nuk janë të tilla që të konsiderohen si vetë identifikuese, dhe sidomos si vetë identifikuese në raport me kulturat e tjera. Më vonë fillon krahas së zhvillimit të shtypit, kemi rastin e Sami Frashit, pastaj kemi rastin e Pashkovasës, dhe në vijimësi pastaj shumë autor të periudhës së rilindjes, se sistemit mediatik të shtypit të shkruar i shtojnë edhe sistemin e librit. Por në fazën e parë mendoj që shtypi luan peshën kryesore. Argumenti i dytë ka të bëjë me një karakteristikë të asaj se si është formuar kombi shqiptar. Çdo kombë, duhet besoj të gjithë tuaj kemi parasysh, kombet të ndryshme në rrethana të ndryshme kanë pasur elementë identifikues të ndryshëm. Madje shpeshherë ai që shërben si element identifikues të një kombi shërben si element jo identifikues tek një kombë tjetër.
Dhe për shqiptarët elementi identifikues, pra nuk kanë qenë as si që është tek disa vende, nuk është as po themi nuk është feja, për shkak nuk janë ka disa elemente që janë ndarës në fakt, na bën që por raca, elementi racor dhe elementi gjuhësor. Pra raca dhe gjuha nga gjithë ato elemente që shërbejnë si element identifikues, në rastin e idesë kombëtare, gjuha dhe raca janë elementet të cilët të përdoren, si më shërben si element identifikimi për ta bërë si element njësues, përbashkues të gjithë asaj bashkësie që shtrihet në një territor që por normalisht e favorizonte, si më thënë, identifikimi, sepse ishte një territor unik, homogen në kuptimin e popullsisë, por që praktikisht nuk kishte, si më thënë, nuk kishte parasysh të ndryshme, ishte i ndarë administrativisht dhe i ndarë edhe gjeografikisht. Domthonë, nëse territori ka qenë homogen, reljevi i këtij territori ka qenë defavorizues, sepse njësit, ato që ishin njësit e kësaj hapësire shqiptarofone, praktikisht ishin pa, si më ishin jo në komunikim me njëra tjetër. Dhe në qëse do një të shikoni këtë dukuri për të konkretizu, keni rastin e kostumografisë, për shumë. Shikoni kostumet, fakti ne jemi një vend, një nga vendet më të vogla në ndoshën në gjithë të hapsirën në realin tonë geografik, dhe dallimet në veshë janë shumë të mëdha. Ka një larmi shumë të madhe veshë. Kjo tregon që sepse tek veshja është një element nga pikpamja estetike, është një element që si më thon tregon edhe kontakte, sa kontakte kanë njëri me tjetrin njësitë një popullsie të caktuar. Fakti që ne kemi veshje të ndryshme, totalisht shumë të bukura, por shumë të ndryshme, do thotë që praktikisht territori ka qenë dhe popullsitë kanë qenë pa shumë komunikim njëra me tjetrën. Argumenti i tretë, shtypi, pra në të rast shtypi çfarë bën? Shtypi e para, si më thon, është i vetmi institucion ku gjuha si element identifikues, i vetmi institucion që e shndron gjuhën në element identifikimi, sepse nëpërmjet shtypit praktikisht gjuha institucionalizohet në shoqëri dhe fiton pushtet në shoqëri. Dhe po të shikojmë në gjithë shtypin, sepse kjo ka të bëjë pak më atë me pjesën që ka të bëjë me pushtetin e gjuhës. Domethënë, gjuha përveç se na identifikon, po gjuha ka edhe pushtet mbi ne. Dhe po të shikoni ne edhe sot e kësaj dite ajo analiza që bën ta Agroni për diskursin. Ne edhe sot e kësaj dite jemi nën pushtetin e diskursit të krijuar nga shtypi i rilindjes kombëtare, për një periudhë shumë të gjatë kohë, nga 1848 deri në 1900. Dhe janë disa stereotipe, disa klishe, disa parafabrikate mendimi, të cilat ne nuk i tejkalojmë dot edhe sot. Dhe në momentin që i tejkalojmë, çfarë ndodh? Në momentin që i tejkalojmë shpeshherë ose që flasim jashtë këtij sistemi, pra jashtë këtij diskursi të legjitimuar nëpërmjet shtypit, ne shpallemi tradhtash, pra shpallemi etj. Sepse fuqia e diskursit, fuqia e gjuhës është aq e madhe sa që praktikisht përcakton edhe të qenit ose të mos qenit një komunitet të caktuar. Dhe shtypi e legjitimon gjuhën në rrafshin e diskursit për identitetin dhe në raport me, do më thënë, për marrëdhënien tonë me veten, marrëdhënien me botën shqiptare dhe me botën jo shqiptare. Dhe mendoj që këtu është ndikimi i shtypit është shumë i madhë. Normalisht, pasaj kjo është pasoj, jo shkak, gjuha vetë si kod komunikimi zhvillohet nëpërmjet shtypit. Kemi në përgjithësi shtypi deri në një fazë shumë të vonë, deri sa krijohet Albania Konice, është shumë i fragmentarizuar nga pikpamja e nuanceve dialektore, sepse secili grup përdor dialektin e vetë. Me Konicën kemi një përpjekjen për sinkretizim të dialekteve, për shembull te Albania Konicës botohen shkrime me dialekte të ndryshme, për shembull çfarë ndodh? Ndodh që tek Albania Konicës Konica i boton të çfarë lloj dialekti do mbyll mos u shqetësoni, tek Albania Konicës do botohen me dialekte parësisht se Konica i përkiste dialektit Tosk, botonte edhe në dialektin gjermanisht, ndërkohë që në organet e tjera
në moment shkrimet botoshin transformoshin. Pra vetëm Korniza kishte larg pamsin, sepse ka pas edhe nuk e di sa keni parasysh, ka pas edhe një shkrim për gjuhën shqipe dhe për atë gjuhën letrare, dhe ka pas një teori që bashkimi gjuha po themi letrare do vinte si rezultat i komunikimit të dialekteve, si rezultat i shkrimit së natyrshme të dialekteve. Normalisht nuk e dinte Kornica se çfarë do ndodhte në Shqipëri, që do kishte sistem totalitar, që nuk e dia do ta miratonte aktin e dreshkrimit, sepse ai ishte me parimin e dialektit e gjuhës së institucionalizohet nëpërmjet kulturës, jo nëpërmjet pushtetit. Dhe këtë filozofia e reflekton edhe tek Albania. Dhe argumenti i katërt e mbyll këtu, shtypi si argument, shtypi është një instrument politik. Ne dim që shtypi mediat kanë disa funksione, funksionin e parë kanë funksion informativ, por një nga funksionet e dyta është funksioni politik ose kulturor ose social etj. Në rastin e shtypit shqiptar, kam përshtypjen që ndoshta këtu jam pak, mund të jem pak radikal në këtë që them, por funksioni i shtypit shqiptar në fazën e parë nuk ka si qëllim kryesor informimin e shoqërisë. Pse? Se e parë nuk ekziston shoqëria. E dyta, ekziston një lidh shumë ngushtë. Shoqëria në kuptimin e shoqërisë si rrjet, si rrjet, si sistem, si strukturë, si një rrjet i strukturuar i lidhur njërë me tjetër, si shoqëria ekziston. Por nuk ekziston lexuesi. Kemi ajo pjesë e shoqërisë shqiptare që ishte e kualifikuar, e arsimuar, ishte shumë e pakët dhe praktikisht e bënte në një farë mënyrë të panevojshme ekzistencën e Shqipërisë. Dhe mbi gjithë ata që ishin të informuar, të kualifikuar, të arsimuar, ishin të shkolluar në sistemet e tjera të edukimit dhe njihnin që u të huja. Dhe në një farë mënyrë, si më dhe nuk u shërben të shtypi shqiptar, nuk kryen të funksion në vetë. Në këtë kuptim shtypi është më tepër një aksion politik. Të bëjë një gazetë në kohën, po themi, në kohën e linjës kombëtare, pra pikërisht në momentin kur ndodh ky proces konformimi, do thoshe që ishte një akt i pasë politik. Dhe një akt i pasë politik që do thotë shkurtimisht të merrje pjesë me një instrument në lëvizjen kombëtare shqiptare, në lëvizjen kulturore shqiptare. Për gjitha këto arsye unë them që shtypi shqiptar është në qendër të procesit të konformimit, por të mos thënë që është mendoj, është, si më thënë, konstantja.